Greqia vazhdojnë luftën me flakët në disa rajone, ku zjarët vazhdojnë të digin si përfaqet të tëra prej disa ditësh. Vatra më e vështirë mbetet ajo në Evros, ku për të pesë të ndit po vjojnë operacionet e zjarë fiksve në Aleksandropolos dhe Pyllin Dadias, ku di u gjetën të vdekur të etë mëdjet e Mediat greke raportojnë se zjarët vazhdojnë edhe në rajone të tjera, ku vatrat mbeten aktive në Aspropirgos, Rodopi, Litot, Vioti e të tjerë. Nërkaj dhe gjatë së mërkurës kanë vijuar evakuimet në disa zonat të banuara që kanë qëndër rezikuar nga zjarët, por pa nga kjo shumë banesa janë djegur. Përveç të jarë grek, në ndim kanë shkuar edhe ekipe emergjence nga shumë vendet e Europës. Dyshoj se shumë prezjarëve në Greqi janë të qëllimshme, dhe policia arestoj së fund një person, pasi gjatë djegje së barit flakët dollën një ashtë kontrolit në atik. Nërkoj edhe në Turqiz, jarë nga toga dhe aire janë angazhuar për të shuar zjarin masiv që ka rënë në një pyllë në provinsën veri të që nga kalas. Zjarët njësën një ditë më parë për u përhapën për shkaktën temperaturave të larta dhe erave të forta. Ministri Brendshëmi Turqis Ali Jeri Kajam tha se më shumë se 1.200 njërës nga nëndë fshatra u evakua në një vend më të sigur, dërsa 28 persona u dërgonë në spital për trajtimi eksor. Media Turke publikua në pamje ku dukeshin zjarët masive dhe tymi bikodrat e banuara në veri përëndim të Turqis. Flakët përfshin edhe disa shtëpit të braktisura në përfshatrat e asaj zone. Për të lejuar helikopterët të mbushin ujë për shuarjen e flagëve, u pezullua trafiku detar në ngushticën e Dardaneleve, që li detin e gjeme, detin e zi. Një ditë më par, 18 persona që dyshoj se ishin emigrant, u gjithën të vdekur pran kufirit grek me turqin, në një zonë malore në veri të greqis, e përfshin nga zjarët në ditët e fundit. Ekspertët thonë se moti ekstrem për nëzitet pjesër ish nga ndryshimet klimatike. Pjesë e Europës kanë përjetuar temperaturat përveluese dhe janë përbalur me zjarë e kësaj vere, por disa vendet të tjera kanë pasur viktima edhe nga sujit e forta dhe përmbytjet.